Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Emisioni i mbrëmjes së sotme është i ndarë në dy pjesë dhe ne në këto dy pjesë do diskutojmë disa tema. Në pjesën e parë do të fillojmë me një ngjarje mjaft së rëndë dhe të habitshme që mbiu në qytetin e Gjirokastrës. Kishim dëgjuar shumë ngjarje në përshkrimet e shkrimtarit shquar Ismail Kadare, aty ka te Kronik në Gurë dhe një sokaku i të marrëve. Po kaq ka qenë ka shkuar, ose në ditët kur Gjirokastra mbeti i papushtet, si tregon ai, disa orë papushtet, se njerë vinin grekët, njerë italianë, njerë grekët, njerë italianët, hape vetëm burgu dhe ku dilte Llokan burga madhi dhe bërtiste rrugëve që ç'është ky burg, si burg për prostitutat, hapet e mbyllet siç mbyllen kuplerat, sridhet njeriu qet në një burg të vërtet. Është një plak nga një godinë e Gjirokastrës, mbeu u kalbe burgjeve që s'dëgjonte mirë nga vesht. E të tjera kori, plakave të gjitha, po nuk ishim dëgjuar dhe nuk ishte shkuar puna deri këtu që dikush, një imar tjetër, të shpikte një ngjarje dhe atë ta merrte edhe media. Se media tani nderuar teleshikues nuk janë vetëm këto mediat klasike, janë edhe media online, media e madhe, portalet e gjitha e mori një dhe befas u shpall kryetari i bashkisë me SIDA, ai ja u përcolli bashkiakeve dhe bashkiakëve të tjerë, të gjithë bashkë aty, ata e morën dhe ja u përcollën qytetarëve dhe u bën 150 njerëz me SIDA. Në fakt, duket sikur ishte efektuar e gjithë Gjirokastra, është një rastet ku po shkojmë dhe ku po përfundojmë ne. Domethënë politika shpik dhe shpif nga një ranë fort. Se diçka mbetet dhe këtu shkojnë dhe në për media gjërat dhe planifikohet dhe si do të ndodhë me njërin apo tjetrin qytet dhe këtu është hedhur SIDA. Në rastin e Gjirokastës ne diskutojmë për thënë që deri ku kemi mbritur ne si media. Pastaj ne do të flasim protestën e opozitës e cila vijon të jetë në kilometrin e fundit, vazhdon doktori thotë kilometrin e fundit. Do të flasim për Edi Ramën që nga bordi i paqes me autokrat ka vajtur në samitin e mbrojtjes së demokracisë në Barcelonë. Do me thënë dhe ky i shkreti hidet kudo në të gjitha vendet, pam patje se s'dihet edhe kush fiton dhe kush vjen në këtë kohë kaq të trazuar, nuk dihet ç'ndodhet dhe të jetë brenda. Për të qenë brenda për të dukur dhe me të gjitha palët. Në pjesën e dytë do të flasim për Iranin dhe luftën, që edhe mund të fillojë, po edhe mund të mbarojë. Mund të rifillojë, mund të fillojë prapë, lufta baton, ose mund të mbarojë dhe nuk e dim se ç'vjen në orët që vinë. Presidenti Trump e vendos këtë, fillimin ose mbarimin e luftës, ose fillimin e ri ose rimbarimin e ri. Po do të flasim edhe për Kosovën, që nuk gjen dot president dhe pritet të shkojë në zgjedhje. Kosova duket se është krijuar një shtet në botë për herë të parë që bën zgjedhje para zgjedhje, çfarë quhen këto? Maratonën e zgjedhjes. Jo maraton zgjedhjes, po zgjedhje të parakoshme. Do me thënë shtet që di të bëjë zgjedhje të parakoshme gjithmonë. Ndoshta do t'i bëjë muaj për muaj. E kupton? Këto janë temat që ne do të përpiqemi t'ju themi në një gjë për mbrëmjen e sotme. Të ftuar për pjesën e parë dhe po edhe të dytën do të jetë zoti Baton Haxhiu, faleminderit, Ermir Gjinishi faleminderit, zoti Andi Tela faleminderit, Antonio Bilegaj po shumë faleminderit. Për të folur për punën e Gjirokastës, unë kam në lidhje. Ne komunikuam kam avokat Arben Langozi, avokati i kryetarit bashkisë. Avokat, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. A je mirë? Mirë. Ti, Arben, je nga Gjirokastra vete? Jo, nga Berati. Berat, po ti mban atë zonën aty, si të gjithë qarkun e mban, qark jo, se qark tjetër ai, po gjithë zonën e jugut andaj Profesioni lirë. Jemi profesioni lirë dhe jemi kudo. Jo, mirë ben. Tani, një lajm që tani s'ka nevojë të themi Remë, avokat, shmendet media e kemi vendosur ne, Gjirokastra shpallet me SIDA. Qyteti tani, ky qytet ka SIDA, 150 njerëz aty, thot media tani, më vonë ka dal njeri, mund të jetë deblolla, mund të jetë i çmendur se bllodhin dhe çmendur ka gjithandej avokat. Ai mund të jetë njeri shumë i mirë, shumë i zoti e të gjitha, mund ta ketë bërë në një qëllim të caktuar, nuk e dim. Por lajmi u prap me shpejtësi se kryebashkiaku i Gjirokastës, Flamur Golemi, është infektuar me HIV AIDS. Dhe kishte infektuar gjysmën e bashkisë. Gjysmën e bashkisë, pastaj kishte dalë nga bashkia dhe kishte infektuar të tjerë.
Aty duket sikur të gjithë popullata është në këtë punë. Kryesisht gratë, po dhe burrat u latën në kuptoj. Tani zoti Langozi, po pse qesh ti burr? Po ti se ti nuk shikon lajmet, unë i kam fatë. Jo, ishte fort fare. Edhe gratë dhe burrat. Ore tani unë, po ti, zoti Langozi tani ju jeni avokati i zotit Golemi, kryetarit bashkisht. A mund na thoni shkurt tani çfarë ka ndodhur, kush e hodhi në treg të lajm dhe si u shpërnda kaq shpejt? Se si ka mundësi? Lajmi është hedhur së pari rreth një muaj e ca ditë nga një aktivist i Partisë Demokratike në qytetin e Gjirokastrës. Më pas është marrë nga disa portale dhe ka marrë buj. E hodhi aktivistu ati i PD-s, jo patronazhist. Do me thënë këta e pas kanë aktivist, këta e kanë patronazhist. Po? Aktivisti e hodhi. Aktivisti i PD-s, si e kishte ky emrin? I PD-s. Kokalari. Me mbiemër Emin Kokalari është qytetari që e ka hedhur për herë të parë këtë lajm të re. Është në Amerikë o zotërit, nuk është... Jo, jam fisat o Emin Kokalari. Më fal, po. Emin Kokalari. E ka hedhur për herë të parë në rrjetin e tij social Facebook, e ka hedhur 2 herë dhe më pas se kanë marrë të gjithë portalet e tjera dhe mediat në tërësi. Do me thënë e hodhi ky, po ky e hodhi kompleti, tha, dhe kjo në një kohë kajtë shkurtër vajti infekcioni 150, se aty duhet të infektuar të gjithë. Po si pas ti, po. Si ka mos jo, kat. Ty të thiri ky dhe të tha, tani dua mbrojtje. Dhe i shkreti ulshuan Janinë dhe bëri me njerë vizitë dhe doli ajo e kemi ne... Jo, vizitat janë bërë në dhjetor të vitit 2025. Nuk është se janë bërë posaçërisht për këtë rast. Sepse zoti Golemi ka qenë me sëmundje tjetër, i është drejtuar spitaleve në Shqipëri, nuk ka gjetur rezultat dhe zgjidhje, më pas ka kaluar në spitalin e Janinës dhe aty i ka rekomanduar të bëhet edhe kjo analizë. Është bërë analiza në dhjetor të vitit 2025 dhe ishte pjesë e dosjes plot të dosjes shëndetësore të zotit Golemi. Kjo është historia, pra që edhe arsyeja pse është bërë kjo analizë. Pra avokatë, po që nga i qartë pastaj. Ky aktivisti pas ka gjetur këtë dokumente dhe ka kthyer në SIDA, se aty mund ta kthesh çfarë duash pastaj. Ja ka fut SIDA. Jo, aktivisti nuk është se e ka gjetur këtë, po ato janë thashë teme që janë shpërndarë në bashki apo edhe më tej në tani futemi te patronazhistët. Pra patronazhistët e kanë shpërndarë lajmin dhe morën aktivistët e PD-s më pas. Kështu që kështu është shpërndarë. Pra, që ka bashkëpunim. Pse është në bashkëpunim me dy palëve thotë. Patjetër. Pse bashkëpunojnë këta kur shpërndajnë këtë lloj smundje kështu si tash e them, ta bashkëpunojnë për të gjitha smundjet këtu në vendin që kemi ne, kupton ti? Gjitha smundjet që bien këtu, këta bashkë i bëjnë. Avokati edhe kur e tregon si histori qesh vetë. Ose se habitet seriozisht këtë punë. Jo, seriozisht. Gjitha është kështu një qesh për mos. Jo, seriozisht e la mos e marr avokati, po kjo është një tallje e madhe për median. Po edhe media këtu ka ikë për lesh. Domethënë ka shku një pjesë e rrjetit ylli se media, nuk është se mediat serioze janë marrë me këtë çështje, është marrë rrjetin për gjithësi. Nuk ti themi media serioze këtu. Pra, po, dhe media serioze. Domethënë ka nis nga një status Facebooku, është aluduar në një status tjetër Facebooku, pastaj disa portale kanë luajtur lajmin në një kryebashkiak në jug, është i mur me SIDA, pastaj është shpërndar smundja, po nuk është se ka dalë dikush një media me emër mbi emër dhe të thotë që filan Fisteku. Të gjitha mediat, një kryebashkiak në jug me SIDA e kanë nxjerrë pothuajse të gjitha mediat. Po kjo ka 6 qarqe, se jugu 6 qarqe ka. Është i madh jugu. Pastaj, dakor, pastaj u përqendrua në Gjirokastër. Pyetja është si ka dalë kjo analiza në rrjet. Kjo si është hedhur? Të analizën e nxori vetë kryebashkiaku për të... Po pse e nxori kryebashkiaku? Për të thënë që se kam të smundje. Ndajmin e rrem. Se edhe ajo është një gjë private, këtu është më e rëndë, dalja e këtij dokumenti është pak më rëndë. Po pse duhet të jetë më rëndë, opinioni publik duhet të ditë vërtetën. Pse duhet të jetë më rëndë, nxjerrja e një dokumenti kur ai vlerëson që interesi publik në rast konkret është më i lartë se sa i personal. E gjitha kjo është një histori e rëndë kuptimin që është bërë publike, është marrë nga një pjesë e rrjetit, është artikuluar,
kanë filluar, thashë theme, të shkryuar paniku, kjo është e rëndë. E rëndë është, por rjeti fillimisht ka qenë i pa informuar dhe ndoshta media edhe më të drejtë ka transmetuar për momentin e parë dhe më pas ajo e ka përgënjeshtruar në momentin që zoti Golemi ka nxjerrë analizën. Pra këtu është të gjitha mediat e kanë transmetuar korrekt të fakt. Kanë transmetuar, po ky është dokument flet analizës. Prandaj mediat e kanë dhënë, mediat serioze, themi kanë dhënë këtë lajm, që nuk ishte vërtet lajmi i përhapur më parë, se ky dokument tregon të kundërtën. Këtu mbyllet si histori. Me atë gjendje paniku që ishte në Gjirokastër, pra që aludohesh në çdo tavolinë dhe në çdo vend që këtu kishim një epidemi, se nuk bëhesh fjalë që kishim një person të infektuar. Po si avokat, ti ke një titull, një element që dikush e ka thënë kryebashkiaku i Gjirokastrës është infektuar me SIDA dhe pastaj është përhapur te punonjësit e bashkisë, e ke këtë si lajm? Patjetër. Ku e ke? Patjetër që e kemi. Qytetarin fjalë është bërë kçhyrje telefonit, është bërë sekuestro e telefonit, është bërë kçhyrje e rrjeteve sociale në tërësi, edhe nga ana ime, po edhe nga ana e policisë shtetit dhe është konkluduar se nuk është vetëm një individ që ka thënë, ka thënë shumë media. Jo, ky individi pra se ti the e ka nis një i parë dhe pastaj kanë marrë tjerët. Ky që ka shkruar Flamur Golemi është i smur me SIDA dhe ja ka transmetuar. Jo, ka shkruar që në bashkinë Gjirokastër kryetari dhe 18 punonjës janë të infektuar me SIDA. Pastaj më pas. E ka thonë ky qytetari. Ka thënë edhe 79 tjerë Otela. Jo se këtu ka një. E ka thënë ai qytetari këtë? E ke këtë element? Po ai qytetari e ka thënë, po. Po ma trego pak, e ke? Po tanis. Jo, ma trego pak, se duhet ta ke si ke bë padin me 30 faqe, duhet ta ke. Do t'ja dërgosh Telës, po se ka padin ai aty sepse unë e kam thirrur thjesht për të na shpjegoj nga Jo, unë nisë kam edhe padin, kështu që ja unis të gjithë padin që dërgon. E gjitha e gjen deri në fund të emisionit ne e nxjerrim. E gjitha ka nisur nga asgjëja, prandaj më duket absurde. Jo, s'ka nisur nga asgjë. Ja ta shpjegoj unë. Po, ja pra, prandaj them ma nxjerr këtë si element. Jo. Këtu del politika dhe Parlamenti shqiptar të parët dhe s'lën gjë pa thënë për njëri tjetrin. Një minutë. Po kjo është e vërtetë, no? Dhe jo, një minutë. Dhe kjo krijohet një psikozë, në gjithë vendin ku jetojmë ne, krijohet një psikozë ku ne mund të themi çfarë duam. Mund të ulërim të themi çfarë duam, por kjo ndodh, e kupton se ka dhe njerëz shumë njerëz shmendur në vendin ku ne jetojmë. Por ku kjo mbri në media, dhe media në tela, përderisa lejohet me ligj, ne nuk duhet ta lëmë media e vërtetë, se po të marrim dhe median që quan të vërtetë ti, të hapim vetëm këto emisionet që njeri mbaroj dije dhe tjetri po vazhdon, vetëm ato të hapim dhe të shikojmë rigortin që janë ata. Ky është një debat shumë i gjerë. Debat shumë i gjerë dhe ne mund të hapim më vonë. Por tani ne po themi një gjë që populli shqiptar, media është një instrument, një mjet që shpërndan lajmet. Është si gjua në folur. Jam shumë dakord me të. Dhe media i ka treguar popullit shqiptar që në Gjirokastër deri tani i çmendur edhe se budollaj ose ai që e bën me qëllim ose ai që e bën me qëllim dhe të jetë shumë i mençur ka bërë gjën e vet, por media është e inkriminuar dhe e pistë në këtë rast. Sepse nuk mund të vazhdohet më kështu. Pastaj ne kemi institucione që mbrojnë lirinë dhe të drejtat e njeriut, dhe të drejtë e individit, në këtë rast mbrohet e drejta e jo kryetarit bashkisë. Njeriut. E njeriut. Po këtu ne s'kemi institucione, unë e ngrita këtë problem se ne këtu s'kemi institucione. Si quhet kjo AMA? AMA mban përgjegjësi për këto media të regjistruara. Dhe institucionet e tjera. Nuk të del asnjëri, dalin NGO të drejtat e njeriut, i bien gërnetës ditë e natë, dhe për problemet të tilla ju duken problemet të rëndomta, nuk është kështu. Nuk është e mundur që ti të marrësh tani, nuk ndodh në asnjë vend të botës që ti të infektosh me të marrësh dhe thuash 150 veta aty pa pikë turpi, pa pikë logjike, 150 veta janë infektuar me SIDA. E kupton? Kjo mund ndodh vetëm në vendin tonë të bukur, dhe të lashtë, siç themi ne që mburemi, të lashtë shumë që jemi. Tani, avokat, çfarë masësh ligjore do ka ndërmarrë klienti juaj në kujdesin tuaj?
me ndihmën Masat ligjore janë që ne jemi drejtuar pikë së pari me kallëzim penal prokurisë edhe policisë shtetit, e cila ditën e sotme ka shoqëruar personin, ka sekuestruar aparatin telefonik dhe ka bërë këshyrje të postimeve të kryera nga ky shtetas. Dhe më pas jemi drejtuar edhe prokurisë, kemi njoftuar edhe prokurin e jurisdiksionit përgjithshëm Gjirokastër, kemi njoftuar komisionerin për diskriminimin, i cili për mendimin tim nuk është se do reagoj, dhe do reagon vetëm në rastet kur cënohen interesat e komunitetit LGBTQ, dhe njëkohësisht dhe komisionerin për drejtën e informimit. Pra këto janë masat që ne kemi marrë, sepse komisionerit për të dhënat personale, sepse janë publikuar të dhëna personale, kemi të bëjmë me një diskriminim, edhe e marrim të mirëqen, edhe nëse një shtetas do ishte infektuar, nuk mund të diskriminohet në një farë forme të tillë. Unë mendoj që interesat për ta krijuar këtë rast janë politike. Pra, ky shtetas është shtyr nga politikanë apo përfaqësues të politikës për të reaguar në këtë formë apo për të dëmtuar imazhin. Por gabimi është sepse nuk është se është marrë me një individ, por është marrë me një numër të lartë personash që pretendohet se janë të infektuar me këtë lloj sëmundje, dhe kjo ka shpërndar panikun më tej. Kjo është masa që ne kemi kërkuar të merren. Pra, policia ditën e sotme e ka shoqëruar, ka sekuestruar, ka bërë këshyrje të gjithë rrjetet sociale dhe ka referuar në prokurinë e jurisdiksionit përgjithshëm Gjirokastër, mendoj ka dalë dhe, ose më saktë kam lexuar që ka dalë dhe me njoftim për shtyp, ku ka dhënë informacioni se ky shtetas është proceduar për veprën penale të thënieve apo shprehjeve që përhapin panik. Pra, nuk është se është referuar si një shpifje e thjeshtë, por është referuar si një vepër penale e cila është e paraqituar në kodin penal, sepse vetë fakti që të bëhet fjalë që kemi një epidemi ka krijuar panik në qytetarët e Gjirokastës. Madje edhe nëse do referohemi dhe komenteve në media janë që lënë apo ngjallin panik. Dhe çfarë për këtë arsye ne kemi vlerësuar që kjo është vepra penale për cilën duhet të tetohet ky shtetas. Kallëzimin unë e nisa, e keni tashmë nisa të regjia, po edhe thënjet që ka deklaruar ky shtetas i Gjirokastës për ato që u pretendova më parë. Avokat, vetëm desha shkurt, njeriu që e vën zjarrin dhe zjarri e merr fushën ose malin, është i fundit që burgoset. Pra arsye se shteti, njerëzit merren me pasojat, mas pari me shu zjarrin. Përvoja e sidomos komuniteteve të vogla kanë, jo të ne, gjithkund në botë, siden e kanë trajtuar ose sëmundje që të poshtron, e poshtron komunitetin, njeriu, familjen e tjera. Pastaj ekonomin e keq. Dhe ajo që është më rëndësishme në këtë moment është si të komunikojmë me qytetarët të cilat janë në panik. Se njeriu i cili ka gënyer është i fundit me cilin do të merremi. Ajo që unë jam i informuar para se të vi në studio, një muaj ditë ose një muaj njerëzit në Gjirokastër kanë filluar të friksohen. Dhe ju e dini që SIDA është ndoshta prej smundjeve që është specifike kur bartet virusi nga njeri të tjetrit. Dhe me qenë se është specifike, fakti që njerëzit frikohen e kanë kriju një farë, jo vetëm panik, por një gjë e cila nuk është e mirë për asnjë qytet, pra në këtë rast edhe për Gjirokastër. Ky poshtnim që i ka bëj njeri komunitetit përmes një akuze për një njeri, dhe më thënë, dënimin do e merë ma vonë me siguri. Dhe meriton, jo vetëm ai, po të gjitha mediat të cilat pa filter e kanë ndërtuar rrëfimin dhe kanë shkaktuar panik. Tash, ju po flisni për njeriun dhe po flisni për profesionin e juaj. Por me gjitha të, Gjirokastrit i duhet një komunikim i sinqert për këtë gjë.
Se gjëja e parë të këto smundje është mosbesimi në deklarim. Kur deklarohet i zoti punës, thotë unë nuk jam i smurt. Kjo nuk mjafton. Se ka marrë dhenë gjithë rrëfimi. Është shumë e drejtë. Ju tash më tregoni tek e fundit ju jeni profesionist dhe merrni me njeriun, po kush merret me njerëzit dhe rrëfimin që ka ndërtuar komuniteti se janë nënshtruar një smundje të keqe çfarë është SIDA. Unë po flas smundje të keqe, pra arsye se kjo është smundje normale tash. Dhe smundje e sherushme, smundje që njerëzit trajtohen për arsye se jo, po e kurushme. E trajtueshme, po. E trajtueshme deri në pika ku mund mos të hymë të shërojmë mjekësinë. Ajo që mund bën përshtypje që një deklarat e një njeriu që është akuzuar nuk mjafton. Ati duhet ndihmë edhe nga shteti, edhe nga po themi Ministria e Shëndetësisë, spitalet që ta tregojnë të vërtetën se çfarë po ndodh me komunitetin atje. Na nga një distancë mund ta merrim, mund të themi se kjo është një asgjë. Por realisht komuniteti dhe njeriu i cili s'ka informacion për këtë smundje, ai e tragjizon, e bën shumë të madhe dhe friksohet për shkak të padijes. Këtu janë probleme të cilat ish dasht realisht që t'i kërkoj vetë kryetari i bashkisë në të gjitha institucionet dhe pastaj të merreni me njeriun dhe poshtërsinë e tij për deklaratën për të ashtë papërgjegjshme të poshtër, s'di, s'kam fjalë se 150 ose 15 ose 18 janë smur nga SIDA. A di çfarë do të thotë për një komunitet që nuk ka informacion të dur çfarë është kjo smundje? Se një komunitet të vogla një gjë e din. Kjo është smundje që të poshtnon. Kjo është smundje, prandaj kam përmend. Femra dhe burra. Po, kanë fuqilomisht. Kanë gjithë llojin e smundjes. Çështje serioze sociale që pastaj bëhen politike edhe pastaj bëhen tragjike. Se tragjike është e fundit të kjo. Dhe rrëfimi yt për një njeri, me thonë drejtën, s'po më intereson fare. Sepse unë do ta shpjegoj edhe këtë dhe është konstatimi drejt. E pyeta edhe unë. Jo, se ai rrëfimi i yt për atë njeri gjëje mundësinë që Po për atë do bëj avokati s'bën dot më shumë në maksimumin Jo, e do dënimit. ta shpjegoj edhe këtë gjë. Hajde. Në qoftë se ne jemi drejtuar me kallëzim penal prokurorisë, arsyeja ka qenë kjo që ju zoti Baton po konstatoni. Pra, që ne të dalim në një konkluzion që këtu kemi një lajm të rrem apo jo, duhet më parë që të bëhet një analizë e punonjësve të bashkisë, cilët janë vetë ofruar. Edhe ditën javën që shkoi, pra ditën e premte, edhe ditën e sotme i është dërguar shkresë zyrtare Institutit të Shëndetit Publik, ku i kërkohet që gjithë punonjësit të kryejnë ekzaminimet përkatëse. Po njëkohësisht që prokuroria e jurisdiksionit përgjithshëm Gjirokastër të dalin në një konkluzion që këtu kemi apo jo një lajm të rrem, duhet me patjetër të provojë që nuk është e vërtet ajo përmbajtje e lajmit, pra që kryetari bashkisë dhe punonjësit të mos jenë me këtë virus. Pra kjo është arsyeja sepse ti do bëhet atë ekspertimi mjekoligjor. Avokat, ne i takojmë një gjenerate që e dim momentin kur është shfaq kjo smundje. Dhe për një kohë gjatë, analizat që janë bërë dhe pacientët të cilët kanë qenë të smur, kanë qenë të izoluar, pikërisht për shkak poshtnimit që komuniteti i ka bërë dhe poshtnimin e dytë e ka marrë pikërisht për këtë arsye, se kanë poshtnu mas pari familja, komuniteti e tjera. Dhe një komunitetet e vogla janë në fazën e viteve 70 kur është zbulu kjo smundje. Dhe nuk kanë ndryshu mentaliteti rreth kësaj. Prandaj thash smundje me nam të keq. Dhe bota vonë viteve 90 ka ndryshuar për këtë smundje. Prandaj Gjirokastra gjën e parë që duhet është të shërohet nga ky informacion i rrem, nga ky informacion i poshtër dhe nga një njeri kriminal. Ai kriminal i cili e ka dhënë deklaratën e tij. Avokat pra ju... Atë kemi kërkuar edhe ne.
Pra kemi kërkuar që të jetohet më parë bashkia dhe më pas të dalim në konkluzionin se ky person ka dhënë një informacion të saktë apo jo, sepse hetimi do fillojë te punonjësit e bashkisë, të cilët me të vërtetë ju thoni që është një informacion që edhe nuk duhet publikuar, por kur bëhet fjalë për një interes publik dhe një interes më të gjerë dhe për qytetarët cilët janë në panik, është vlerësuar që gjithë punonjësit bëjnë të analizë dhe mendoj që kjo është një veprim i drejtë nga punonjësit e bashkisë që e kanë marrë përsipër për ta kryer këtë gjë. Si do vini punonjësit e bashkisë të bëjnë analiza SIDA? Po SIDA shpërndahet, zotri, ose me transfuzion gjaku, ose dentiste, ose seksi. Këto treja, nuk është Covid ajo, që shpërndahet me frymë. Si di thush punonjësve, hajde bëni analiza SIDA? Po do bëhen analiza se do vërtetohet ai lajm. Si u shqetësoka komuniteti për një smundje që nuk është smundje që shpërndahet me frymë me bështim, nuk është Covid-i. Momenti që kryetari i bashkisë të bëjë analiza. Si mund të ofendoni qytetin në këtë formë? Vini punonjësit të rresht edhe të bëjnë analiza SIDA. Po bën në njëjtën gjë Tela. Por gënjeshtroni lajmin dhe kaq. Por gënjeshtron lajmin dhe kaq. Shiko se nuk si mund të jetojë qytetin këtë rreth. Nuk është se janë vënë punonjësit në rresht. Punonjësi i është prezantuar dhe Tela se vendosa avokat, të lutem sekond. Tela, të lutem sekond. Se tani kisha një gjë cinike, nga një miku im shkruan, miku im kam shumë miq, shkruan është cinike, po unë do ta lexoj nga që the e hodhet e ti këtë gjysmë hodhe. Thotë ai ka dhuruar gjak kryetari apo ka shkuar me kryetarin. Mos e lër pa shpjeguar këtë gjë, thotë se ne jemi dhe popull qesharak, është tallemi me veten. Një minutë mos. Është e gjithë. Minutë. Ne jemi një popull që me fatkeqësinë tonë kur na bie na ha kokën ose na shqyen. Me fatkeqësinë e tjetrit qeshim. Tani, ai është një popull që pjesa e mund mos e di që ç'është SIDA më burr. A mo tregojmë që jemi popull primitiv, se këtë temë që me bëjmë kështu. Po dhe jemi. Ylli, kjo është për turp dorën në zemë. Po se shiko. Tregojmë. Por edhe jemi tani, po pse pak primitivitet, pse primitivitet më i vogël është që ai që e shpiti këtë. Dhe këta që e prapin. Po kjo është shumë e madhe. Dhe ne këtë duhet diskutojmë. Po prandaj thash që është që në fillim se kjo nuk merret kaq seriozisht. Jo, seriozisht merret. O Yllin, unë mora për shumë seriozisht. Unë telefonova shumë kolegë nga këta që thres Tela. Po ka vendosur ja ta mbaroj. Nga Nga këta që thres në studio të kronikës sidomos kishin turp të dilnin në këtë. Unë do pyes kolegët që kam të ftuar në studio tash, do bëjnë një pyetje atyre, po nga shëmtia që ka shpikja e kësaj gjeje, nuk kishin turp të dinin. Po patjetër, ora gazetarët. Hepatiti B është më i rëndë se sa SIDA, është e njëjta gjë, po është më i rëndë se SIDA. Po të ishte me hepatit B nuk do interesohesh njëri fare. SIDA ka namin me vetëm. Kjo është kështu tani që kryetari i bashkisë ka kapur gjysmën e bashkisë, është thuhet ta themi në mënyrë të thjeshtë, dhe gjysma e bashkisë ka vrapuar rrugëve të Gjirokastës pastaj, ka kryer aktin prap. Pra, është ta dhunosh dhe përdhunosh. Do me thënë të nxjerrësh nga koka një shpikje të tillë dhe pastaj ta përdhunosh qytetin për të disatën herë. Dhe unë ndajta mora atë kronikë në gur, që nuk ndodhte as te Kadareja, te kronikë në gur, nuk ndodhte as te Sokaku i të marrëve, ku dilte bërtiste ai i harrova emrin, që dilte jo Burgamalli, po ai tjetri që dilte te Sokaku i të marrëve. Avokat, në një koment 2 minuta nga secili të ftuar që unë nga këtu dhe ne ikim këtij problemi se nuk e zgjidhim dot. Këtë shoqëri kemi, kjo shoqëri duhet të ngrihet. Këto nuk janë, shiko, këto nuk janë vulgaritete dhe gjëra të rëndomta që nuk duhen trajtuar. Këto janë gjëra shumë të rëndësishme, që tregojnë ku jemi ne, ku është shkalla jone. Mundet zoti Rakibi mund të sqaroj diçka se të thonë në një gjë të vogël, ta thuaj në fund një gjë ti dhe ikim. Po. Me radhë. A bile ka të mund, no. Në një gjë të vogël, çka kemi për të se ne nuk e zgjidhim dot, po ne e morëm për ta thënë që unë mendoj që para njëherë ne nuk mund të akuzojmë askënd nga mediat serioze në Shqipëri që ka thënë të lajm, që ka shpërndar të lajm, se nuk ka pas. Nuk ka ndodhur kjo. Kështu që kjo është përhapur në Facebook, para se të përhapet në Facebook është përhapur në Gjirokastër. Ngjarja ka filluar që në gusht të 2025. Kryetari i bashkisë ka qenë smur apo? Ka pas një smur. Po i përmendë ku është shprapur do ta thuash dhe kush e ka vazhduar pse? Ai ka qenë smur, me një smur autoimune. Me emër mbi emër do t'i thuash atë. Cilën unë s'di mos, dëgjoj, kjo është një çështje jam dakord me avokatin, kjo është një luftë e bërshme brenda BS-s. Dhe ashtu siç u bë lajmi i Tërmet Peçit poshturës,
u bë dhe kuj lajmi, se kështu luftojnë ta. Tonë ririndja këtë luftë për në një tjetërin. Do më thënë, këta ja kanë futur tërmet jo futur Ririndja tyre. thot, a i shkoj Edhe kanë gjetë aktivistin e PD-s, të bëjmë fajtor. A këpton. Këtë luftë bëjnë ta me një tjetërin, se ka që kështu qeverisin këta. Por, që ka një bazë që bazë dyshimi të lind nga kjo, që a i ka bërë që analizat në Janin. Dhe analizat në Janin i ka bërë edhe një pjesë e qytetarëve që i kanë pas frikë. Dhe ata e din vetë pse kanë bërë analizat në Janin përsej. Po pse ti mendon Kështu që për te gjithë mashtrimit, këtu ka një gjë qesharake dhe shqetësuese njëkohësisht. Ti e di që tërët katët e shqiptarëve që kanë që një hipin makinave dhe ikin për të... Në qoftë sekretari bashkisë thot, ka vërtet, unë mos ta ketë, një sëmundje autoimune. Në sqarimin që ka bërë, duhet të thoshte që po, unë vuaj nga një sëmundje autoimune, por nuk është kjo. Nuk është seksualisht e transmetueshme, nuk është në frymëmarrje e transmetueshme, nuk është e transmetueshme, ose është e Mile ta transmetueshme. thotë, ja ku është avokat, le ti thotë ta thotë. Kjo është transparenca, nuk është transparenca të gjerë është letrën aty që s'kam sita. Po, ka ndodhur kjo. Ka pasur një shqetësim të tillë. Se kërkuar. Ka ngjallur. Kjo që thua ti. Tani kjo është ajo që duhet tani. Ja, dhe kjo që po thua ti është shumë e kërkuar. Do Kjo të kemi një gjë tjetër për të kërkuar. Kjo është unë e lash një javë lajmin personalisht të qarkullonte me një diferencë se thash është shpifje, por kur pastaj filluan të tregonin se si Janin, sigurisht jo. Po ç'ke pse? Po jo, unë se kam publikuar, por si gazetar, kur mora vesh nga tjerët që në Janin kanë shkuar qytetarë Gjirokastës dhe kanë bërë analizat, filluat interesuan pastaj seriozisht. Para një muaji është në Gjirokastër, po çtun e diel, u çmon. Po pra, po çtun e diel u çmon gjithë Shqipëria me këtë lajm. Prill jemi. Dhe filluat të pyes. Dhe më del që këtu ka pas diçka. Thashë themi, ajo që kanë nxjerrë ai, sigurisht që është e tepruar, sigurisht që mund të jetë një shpifje, por sqarimi duhet të jetë i plot. Dhe investigimi i mediave që merren me këtë çështje duhet të jetë i plot. Ka ndodhur apo jo? Ka pasur një shqetësim, nga ka lindur shqetësimi dhe sqarimi duhet bërë dhe kur bëhet përgjigjësimi duhet të thënë e gjithë e vërteta, jo një pjesë. Në disa raste përgjigjështrimi është më i rëndë. Dhe sa për të thënë atë, ka sot SIDA, nuk është më ajo se mund të tushën. Në Parlamentin Britanik bëri vetë deklarim një deputet dhe tha, po, unë kam 10 vjetë që vuaj nga SIDA, nga HIV, AIDS, marë pilulën dhe jetoj si njeri zakonshëm. Kisha frikë se shoqëria s'do më pranonte, tani më pranon. Okej. Ne kemi deklaratë në Parlamentin Britanik. Dy fjalë. Edhe avokati dhe të mbylli. Çështja nuk është a është apo s'është kryetari i bashkisë Gjirokastës mas mundet. Çështja është mënyrën se si ne e trajtuam, se si u uzi. Kjo është problemi i asaj që është çik nonsens po ta thuash. Ne kështu po them duam të bëjmë thirrje për të gjithë, është gjithë popullata e botës kështu, dhe pastaj të kontrollojmë nëse a u përgjigjen ata mirë apo jo, janë apo s'janë dhe çfarë ka ndodhur. Kjo s'ka kuptim. Domethënë çështja është ke kultura e perversitetit që kemi. Kjo është. Dhe e vërteta është kjo që e vërteta e humb dinjitetin kur shpallet nga njerëz pa dinjitet. Dhe kjo ngre pikpyetje të mëdha për ne si shoqëri, se në fundit e tha drejt Abilega, nuk janë mediat e mëdha të përfshirë me këtë histori. Serioze, më dhe portalet që kanë treguar një lloj serioziteti dhe kjo është gjë shumë e mirë, me gjithë defektat që ka media, që ka media. Jo, normal. Por do qëndroj moralit, Schopenhauer i thotë kështu, zoti Rakipi, të bësh moral është më lehtë se sa të jesh i sinqert. Ne shqiptarët, ndoshta gaboj, po dhe unë shqiptar jam, kemi shumë dëshirë të bëjmë moral dhe të jemi pak të sinqert. Jemi pak të sinqert. Ndërsa për sa i përket pozicionit politikës, sepse ka dhe i propavi politike kjo punë, nuk do ta mohojmë. Biles kjo është pjesa që unë shikoj si problematikë në këtë pjesë. Nuk është ai individi se kanë nxjerr kot atë pjesë. Mund të jetë luftë e brendshme midis kryetarit bashkisë rival, po mund të jetë edhe goditje nga krau tjetër i PD-s sepse është Mes rivalëve brendallojt ka lindur se po jo e kanë nxjerrë janë aktivisti i PD-s sepse është komplet zonë e majtë ajo pjesë. Gjitha mundësitë janë të brenda. Me një fjalë të Kantit do ta mbyll zoti Rakipi. Kur e kthen veten në krimb, nuk do ta ankohesh se po të shkeli me këmbë. Në këtë rast dinjiteti i jon ose asaj pjese e cila ra viktim që e fryu, jemi kthyer në krimba publik. Dhe kjo është kultura perverse që po na mundon dhe na tregon njerëz krejtësisht pa kulturuar. Duhet ta pranojmë. Avokat, unë apa ta shpjegova për arsyet që thamë, që përmendëm. Ju si do vijoni pastaj? E theti, paka shumë, keni njoftuar. Ne do vijojmë duke sqaruar më tepër
opinionin publik për të çdo lloj detaj. Sa për seriozitetin që unë kam trajtuar rastin, po ja bëj me dije zoti Tela që rasti është trajtuar me korrektesën më të madhe nga ana ime. Kam bërë një punë rreth 4000 faqe që janë depozituar ditën e sotme pranë policisë dhe për mënyrën se si unë po qeshja, nuk po qeshja me fatkeqësinë e qytetarëve, por me mënyrën se si zoti Rakipi po e prezantonte, pra me batutat që ai kishte. Që ta sqarojmë këtë pjesë. Tela ishte brenda kësaj suaze që ne folëm, e kupton, pavarësisht se unë kam trajtuar që kjo është një prapje paniku, pra e kam trajtuar që momentet e para ju ka thirrur klienti, kjo është që i kemi dhënë rëndësi opinionit publik. Avokat, ju ka thirrur klienti për mbrojtur interesat e veta. Ne si shoqëri duhet ta bëjmë, ne si media për shembull, unë bëj një emision, kisha obligimin të hapja këtë bisedë, mbi të gjitha e di pse hapa unë avokat, sepse gjëra të tilla shpesh përgjithsisht në vendin ku ne jetojmë nuk i quajnë asgjë dhe nuk e kanë për turp dhe për gjë të përgojojnë njëri tjetrin. Kur vinte vetja pastaj e shohin që mund ta mendojnë që ishte një gabim i madh ajo që kanë bërë, po kjo s'ka më rëndësi. Ne jemi shoqëri që kemi për të korrigjuar shumë gjëra, sigurisht. Tani nuk është detyra juaj është mbroj klientin. Tjetra është unë thjesht të thira për të na e shpjeguar si raste të gjitha. Kemi detyrë dhe si qytetar që duhet unë të falenderoj. Të shërbim me shoqërisë. Avokat, fjalën panik mund ta përdorësh, po për një vend qytetnum që ka një shkrimtar çfarë është Kadareja, me thonë që sida hap një smundje ose një fjali se dikush të shti smut nga sida dhe hap panik, është tur për neve, me të thonë drejtën. Nuk bëhet fjalë për një individ. Unë e di që ke drejt. Bëhet fjalë për një epidemi në një institucion. Kjo është ajo paniku. Dhe që është hapur pastaj në qytet. Avokatun falenderoj shumë. Po flet për një bordel, nuk po flet për një pastaj. Kur ne trajtojmë të gjithë, kur thush që është të hap në bashki, ti po flet për një bordel, nuk po flet për një institucion. Po flasin ata që kanë publikuar këtë gjë, pra kjo është ajo që... Po flasin për një zyrtar të zgjedhur, apo? Zyrtari i zgjedhur ka pasur një problem shëndetësor. Dhe zyrtari i zgjedhur kur ka një problem shëndetësor, të cilët e kanë keq kuptuar. Bëjmë pyetje unë ty. Nga ne 5 veta këtu kemi patur në një problem shëndetësor sigurisht. Problemi shëndetësor, kur të fryhen kyçet, kur ke temperaturë dhe kur je i dobët, problemi shëndetësor janë me një sëmundje autoimune që është e ngjashme me sitën. Unë jam me një sëmundje autoimune. Një minutë. Ai nuk është. Pse shqetëson? Ja, unë jam me një sëmundje autoimune, me artrit. Po. Kjo është sëmundje autoimune. Artrit, reumatizëm. Ne shqiptarët artriteve ju themi reumatizëm. Edi Rama u bëri operacion për... Tani ti ta marrësh artritin tim dhe ta kthesh në... Kryeministri bëri operacion për herniën diskale. Të nesërmen, nëzori që ishe në spital, kështë bërë operacion për një zgjedhur, dhe të tregoj këtë gjë. Dhe bëri shumë mirë. S'ka asë gjithë keqe. Po e spjegoj... Vuri avokatin pra e spjegoj avokati. Se duhet lëre ku i vogë, se duhet lëre... Në qoftë, shiko, unë e thira këtë temë... Dhe duhet sqaruar që në fillim ma dje. Shiko, okej, po ja... Avokat, ja një sekundë, këshillohe klientin tënd që të bëjnë një sqarim të tirë publik. Unë e thira këtë pjesë, një minutë, të sqarojmë shikuesin. Unë e thira këtë pjesë për të thënë... Jo. Unë nuk e thira këtë pjesë për të fokusuar tani se ne jemi mësuar të fokusuar. Po pra mënyra si u trajtua fenomeni. Po pra mënyra si u trajtua, jo mënyra se si duhet të operoj tani, ai le të bëj çfarë dojo. Është kultura. Ja lidhje ka mundani. Ai mësojmë kryetarën e bashkisë ne. Ai bëj çfarë do bëj. Ai përveç se kryetar bashkie, ai vetë është edhe mjekë. Në ndryshim nga gjithë kryetarët e tjerë. Bravo, Tela e zgjidhe. Ta tha mirë avokati, bëra unë gabim që ndryra. Ta tha mirë avokati se fillove të ndrysh pak më përpara për ta çuar problemin në vend tjetër nga e hapa unë. Unë hapa një problem shumë thjesht, Tela, që ti bën sikur se kupton tani. Problemi është aq i thjesht sa e merr vesh edhe një kalama po ta nxjesh aty përpara. Dikush, një i marrë, ose jo i marrë, po i poshtër, ka hapur fjalë për këtë gjë dhe tani janë bërë 100... Ai ka publikuar një fjalë. Të lutem ta mbaroj. 150 të infektuar.
deri tani. Kjo është merri, pra. Për 5 ditë janë shpallur 150 të infektuar. Dhe për këtë të tjera e hapa unë të flasim. Dhe jo, si duhet përgjigjet. Thire nesër në një kafe kryetarin e bashkisë, o të lutem zotëri, thire nesër në një kafe dhe jepi këshilla bashkë me avokatin, avokat mere telën nesër, thrisni kryetarin, mësojni që të sillet pak më mirë. Unë e kisha për tjetër. Ne jemi gazetar, ne flasim si gazetar. Falenderoj shumë. Ne s'mund dalim si moralist sa gabim bën ata. Ne jemi Jo, gazetar. s'ka gabim. Ne flasim. A ka një bazë tu nga shkritur kjo? Po çfarë bazë? Ai njeriu që ka bërë atë. ku është baza? Po i gjeti informacionin. E gjeti si thashë them në Bema do ta marrim vesh ku gjeti. Dhe në për Tepelen. Do ta marrim, e kanë arrestuar. Kush e bëra? Ja tha vetë avokati, e bëra patronazhistët. Po çfarë baze kërkon? Çfarë baze kërkon? Kur një njeri shef patronazhistët vet, që thonë që kryetari është smur me si. Ore, lufta mes tyre Mund të bjerë është prej. luftë e qelbur politike. Ai mund të ketë rënë prej. S'ka lidhje më vlla. Ai mund të ketë rënë prej, pra. A do më t'ja vëm fajin këti, t'ja vëm fajin këti djalit që kanë zjerë. Po, Unë nuk është se ka shpërndar ky. Vërtetë që ka ndodhur. Jo, po nuk është se ka ndar ky. Po është se s'është të shqetësuar pastaj Jo, ky djali pra është protagonisti që akuzon dhe ata që prodhojnë informacione të tilla. Okej. Përveç informacionit, përveç informacionit, ne jemi shoqëri që duhet ta pranojmë këtë pjesë që ne kënaqemi me dhimbjen e tjetrit. Ne kënaqemi me vërtetën e tjetrit. Tani, sot bën moral këtu. Ne nuk kënaqemi. Kur ata thonë, kur ai del thotë Hamburgo Lemit ishte i smur, çfarë lloj tani jo prit. Kolegu e dëgjove ti çam tha mua. Un po them që tani ai ka hapur fjalë që 150 veta janë infektuar me sida, mos bëj moral thot, ndërsa veti bën moral kryetarit bashkisë. Ky. Si bëj moral këtu? Si bëj moral këtu? Po çfarë i bëre deri tani mos Ka transparencë. Po transparencë po bëj unë, po them. Ime si gazetar. 150. Unë i them, zoti, bëj transparencë që të mos ketë spekullime. Aty ku ka transparencë, ka spekullime. Nuk jam transparencë ta bëj, nuk jam me sida thot. Po ta bëjmë çfarë ka ndodhur me të, pse ka 6 muaj që shkon në spital? Çfarë ka ndodhur? Pse ka bërë analizë? Shko pyetem, e thira unë. Po pra kjo është transparencë. Më dha avokatin. Transparenca kjo është. Kjo është çështje tjetër politike. Po pra transparenca i mbyll. Po nuk ka, po ta thres unë, a ke një problem politik? Një analizë me e gjakut do ta thres unë. Gjakut marrë dhjetor. Po erdhi. Është më analizatri. Zotri, do ta thres dhe po erdhi. Do ta marr bashkë me tu. Një minutë pra. Dhe ti them, a ke ti përplasje me Tërmet Peçin, se jeni zem para kaq kosh? Jo, kam. A ke këtë? Po. Ja, do ta thresim. Ne këtë punë kemi. Media jemi. Po nuk kishim këtë pjesë. Po pra. Unë, jo, jo, se kam sot. Po ne mund të fajsojmë. Nesër, ne mund të fajsojmë qytetar, e bëri ai aktivist që ka fajin dhe mbyllim. Jo, më jo, problemi është. Po them fajsohet. Ai është viktimë dhe ai. Deri tani. Ai mori një informacion, donte ta publikonte i pari, e publikoi i pari. Po kush e ka prodhuar historinë? Dhe nëse historinë ka prodhuar njëri me pushtet, ky është problemi, nuk është problemi ai qytetari shkret që mori thërsemin dhe publikoi në Facebook. Ore, çfarë transparencë kërkon tjetër zotëri më shkruajnë që nuk po të kuptojnë? Kush kupton? Transparencën më shkruajnë. Çfarë transparencë tjetër kur ky thotë kanë nxjerr letër dhe thotë unë nuk jam me sida. Kaq. Çfarë transparencë? Po nuk e kanë nxjerr asaj, o ylli, pavarësisht se thotë avokati, nuk është se kryetari i bashkisë ka dalë dhe ka thënë ja kjo është ime. Edhe ai e ka shpërndar inkognito nëpër media. Çka ka thënë? E ka shpërndar në portale edhe ai. Nuk është se ka dalë me fletën dhe thotë unë jam flamë polemik. Andi tash është dokument zyrtar, çfarë dali konferencë shtyp ai tash trajtoi. Andi, bravo. Drejtimin e shëndetit. Bravo të qoftë Andi. Heqës duhet ta nxjerrte fare, se është private gjë. Bravo. O merr përsi për ta nxjerrë, o nuk e shpërndan. Dhe Andi, Instituti i Shëndetit Publik thotë që në Gjirokastër janë 17 persona me sida. E ka të dhënë vetën. Urdhë? Instituti i Shëndetit Publik bën çdo 1 dhjetor. Të rejat për si. Çfarë është kjo? Po ka çdo qytet Tirana është kampion. Tash ai djali Instituti Publik është institucion ekspertësh mori zotri. Po. Bon analiza. Duke një të shmendur me, po më krahason një të shmendur me këtë gjë. Jo, po të them tjetër gjë. Ore, shiko, po të them ai djali. Jemi sot lere. Ai djali. Ai djali thotë para sa vitesh ka dalë kjo shifër. Tash mund të ketë shku kaq. Këta e marrin këtë shifrën 150 dhe kthejnë realitet. Mirë. Dhe hapet thashë thënë. Avokat, faleminderit shumë. Ju përshëndes. Edhe për problematikat e tjera unë të kam parë shpesh në media, ne do të jemi kur të kemi nevojë nëse mundesh të na përgjigjesh. Faleminderit. Me kënaqësi. Ikim nga ky moment, secili mendon me kokën e vet. Jo, transparenca të shpjegoj, transparenca është kjo, që ai duhet të thoshë, unë në gusht pata këto shqetësime, bëra këto analiza, më doli kjo sëmundje, nuk është sida, është kjo. Nuk është ngjitse, nuk kam pasur raporte të tjera, faleminderit, çfarë gjeti atë se e tha këtë? Një njeri
që shkon... Mos po e akuzoj për asgjë atë. Një minutë. Por ama, çdo zyrtar në Shqipëri, jo çdo zyrtar, do ta ketë minimum e transparencës. Çdo zyrtar e përcakton Sidomos kur akuzohet. se çfarë duhet të paraqitë në letrat e veta për të kandiduar ose për të emëruar në një detyrë. Dhe ai, çdo zyrtar, unë mendoj që e bën këtë punë. Unë Abilega, zoti Abilega, një minutë. Flasim për pasurinë aty tani. E hapa këtë temë, jo, të lutem. Ai mund të jetë një hajdut i më madh në botë, më. S'ka lidhje kjo pjesë fare, më? Jo fare. flasim Po për them, u hap një, Po s'më u intereson. akuzove ti që ke Ose ai ka qenë në që ke sherr një me sëmundje- pjesën tjetër. që ke një I pari sëmundje këtu që e tjetër. hapi, që ka qenë në sherr me të vetët ishte Tela. Se kisha për këtë gjë. E kisha gjithë objekti im në këtë mes, po deshe javën tjetër ne hapim këtë. Me kë ishte në sherr kryetari i bashkisë që u bë kjo punë. Një minutë, dhe diskutojmë. Unë sot bëra një gjë tjetër. Dhe ju parathash, bile ju thash më përpara, që do diskutojmë në këtë plan. Tani, është hapur fjalën një pjesë të medias, dhe ajo është edhe media e rrjeteve sociale, është media e ligjshme dhe, shiko, rëndësia e medias është sa e shikojnë atë ore, sa e lexojnë. Është e lishme. Dhe nuk është media e vogël. Jo domosdoshmërisht e lishme. Ato janë të pare Digjen justuar. shumë rrjetet sociale, ndërsa Janë media që përdoren. Ikim nga kjo temë dhe kalojmë... Me qëllim për para të theme. Dhe në qoftë se do e marrë seriozisht të themin, ka vetëm një mënyrë, transparenca, zhduk të themet dhe akuzat. Ky është për mua. Dhe zyrtarët shqiptar duhet ta kuptojnë dhe ta realizojnë këtë gjë. Transparencë. Në qoftë se të tonë një hajdut, do bësh transparencë, që të mos thonë... Unë nuk di se... Nëse të tonë një kriminal, do bësh transparencë, kjo është... Unë nuk e di se çdo me thënë transparencë... Transparencë një njeri... tregoj historinë, pse filloi kjo, gjenezën. ti me një shpifje. Një minutë. Unë nuk di çdo me thënë transparencë, kur një njeri akuzohet që ka mbjellë sidën në një qytet, Pa fakt. dhe sida ka shkuar tani 150 njerëz, kur njeriu që ka mbjellë sidën, del të nxjerrë një letër dhe të thotë që unë nuk kam qenë me sida. Ti kërkon tani, ne po themi shiko çfarë ka ndodhur këtu, 150 vjet akuzojnë si të tillë, pa qenë të tillë, ti po thua ky duhet të dalë dhe të thotë smundje tjetër kishte dhe çfarë ishte, ose ku kaloi nga Aretares para një viti ose kjo është puna tënde vëlla, mendo si duash. Jo, nuk do flas. Ka një element, jo, nëse ai e ka marrë seriozisht përjapjen e panikut në qytet, pra e konsideron serioze, që është para, atëherë duhet ta trajtojmë me seriozitet edhe për gënjeshtrimin. Mos bëj një fletushkë atje që këto janë shpifje, po dali dhe të bëj transparencën, pra të siguroj publikun e vet që unë kam pasur këtë problem, kam të rezultat, kaq, por jo do të çojmë njërin në prokurori edhe ta akuzojmë. Po të ndodhë ty larg qoftë, do ta bëjmë, po të ndodhë ty një gjë e tillë, larg qoftë, do ta bëjmë temë këtu prapë. Po mund ta Dhe bëjmë. unë do thresh njerëz që thonë këtë gjë që se ti për këtë. Po derisa po e them për atë, e them dhe për veten time. Nuk ndryshon. Unë do thres Abilekën. Ai do bëj Dita tjera për ty. Po të njëjtën gjë do bëjmë. Taktikisht ai po vepron gabim. Ja ime është komplet parimore. Unë pyeta, Ai se cili nga ne parimore di vetën në... është e nevojshme transparencë. Shiko, parimor duhet të thotë tjetri orë. Ne jetojmë në një qeverisje që nuk na tregon asgjë, askush kryeministri sot, asku ndodhet. Dhe kemi drejtën të themi që ky njeriu nga ikën nga breth. Po flas pa kodën. Pas abstragoj. Qofse ai do na thoshte që unë nis në këtë orën kaq me linjën do ketë to takime, pse do shpifim ne? Pse do dalë ne, jo ne, flasim për mediat që sociale. Pra, transparenca mbyll gojën çdo thashë themi. Këtë duhet të them. Do me thënë dalë kryeministri... Nëse kryeministri do ishte transparent. Kryetari i bashkisë do ishte transparent. Sa herë doktori del. Po flas për parimin o nuk po flas Sot ishte doktori për shembull. Ishi i emrat. Kryeministri futet ti. Po ti emër përmend tani pra. A përmend kryeministri? Po përmend. Atëherë doktori doni të spagu. Nuk na tha gjë fare se ç'ndodhi në Spag. Pse e thirr? Po, sigurisht. Por tha atë emrin e asaj gruas. Po. Emrin e si e ka ai? Troplini tha për këtë. Altinin? Dumanin, po. Dumanin? Troplini këtë dhe s'foli gjë fare. Po. Tani. Pse kushtaj doktori është transparent? Jo. Po tani ti si thua, ne i detyrojmë dot ta njerëz. Edhe Edi Rama të na tregoj këtë itinerarin dhe këtë. Ata duhet ta bëjnë tash. Enton, po flasim për një gjë shumë detyrojmë dot ne ka treguar koha. Sot media shqiptare ka paraqitur u ka thënë shqiptarëve që 150 vjet janë infektuar me SIDA. Jo, si ka thënë media shqiptare. Sali Berisha smeruam regjimin e Edi Ramës.
Zbresim në pjesën e dytë të nderuar të shikues, u zgjatën pak si shumë këtu dhe kështu disa do vëmë. Mirë, se ky është debat shumë i rëndësishëm, po jo rasti konkret vetëm, po është në përgjithësi debat i rëndësishëm. E bëjmë javën tjetër. Transparenca është gjë tjetër. Po pra, kjo Ne është bëjmë dhe është transparenca këtu, po do një fjalën time ti, zero fare. Ti s'ke një, ty s'japin një informacion, kjo qeveri, lere më të tona, gjithë institucionet e këtij shteti, ty s'japin as kaq informacion. Është e mbyllur hermetikisht. Lere ku udhëton e drama. Ja kemi falur. Një minutë. Ja kemi falur mo. Ja kemi falur. Po sta hapet dera, është hermetikisht e mbyllur. Jo për cilët 3-4 vetave që duhet ta shpërndajnë dhe kaq. Jemi bashkë në këtë histori. S'ka pikdyshim. Është një temë tjetër. Po, lidhet me këtë. Nëse e lëm tani. Po duhet të lidhet ajo, edhe kjo lidhet me. Nëse unë do isha i qartë. Po ne kemi kohë ai nga fillimi deri në fund me problemin që ka pasur, do thosha tani ti bie gjaf njeriu që në allë vet, apo. Kemi arritur domethënë në kilometrin e fundit dhe në metrat e fundit si çdo doktorë të gjithë të ndjekim sinkronin një protestë e opozitës. Sinkron. Sali Berisha! Edi Rama, koha jote e zezë për shqiptar ka marrë fund. Jetë dorëheqjen, jetë dorëheqjen, jetë dorëheqjen. Kemi arritur në kilometrin e fundit të opozitës son të gjatë dhe të vështirë. Ecim të sigur në përmbushje të misionit ton. Kryemëritjen ton paqësore nuk ka forcë që ta mposh dhe ta ndaloj. Lëre e të merruat sot regjimi, i pa çfarë fytyra shkishkën. Kriminal dhe vetëm kriminal mund të quhet. Protesta tjetër më fuqishme do jetë. Protesta tjetër më të merr për regjimin do jetë. Pra, si që ndojit ishte sinkroni shkutur nga mitingu i djeshëm i Partisë Demokratike. Kemi arritur sot kilometrin e fundit të opozitës tonë të gjatë dhe të vështirë, deklaron doktori. Këto ishin paka shumë jajet e spremte, si thamë aty, gjatë protestës. Tani, zotrim, fare shkurt, a kuptuat dje nga kjo, se do t'i ham pak kohë kësaj pjese, nga që gjithmonë është kjo protestë. Ne kemi bërë. Kemi bërë gjithmonë, por na mori edhe kjo pjese e parë. Na mori shumë kohë. A kuptuat dje nga kjo protestë? Me radhë. Zoti Tela, që kuptove ti këtu? Ndryshoi skenariu kthyer te fjalimet dhe protestat e fundit sigurisht që me ato lëvizjet nëpër qytet, me molotovët, me përplasje me policinë, i kanë tkurrur njerëzit dhe në një ditë si e premtja ku kishte ndryshuar skenari, pra ishte rikthyer skenarit vjetër me fjalime, u pan më pak njerëz. Dhe normalisht njerëzit kuren për hir të protestave të mëparshme të dhunshme me molotov, me dhun nga policia. Rikthimi të skenarit të mëparshëm tregon një tkurrje të njerëzve, kishte ndryshuar skenari edhe nga ana e policisë, drejtori i ri policisë kishte një strategji të ndryshme nga i mëparshmi, ndërhyn menjëherë ndaj protestuesve, u arrestuan personat që kanë hedhur dhe më parë molotovët ndaj kryeministrisë, sot ata për herë të parë mbeten në burg, pra ishte ndryshuar strategjia e policisë. Ajo që duhet të them është që për tek këtij momenti, gjithë pjesa tjetër, pra policia u tregua e dhunshme ndaj protestuesve, ndaj drejtuesve deputetëve të Partisë Demokratike, është i njëjti skenar që përsëritet në mënyrën se si sillet policia dhe të krijon gjithmonë më tepër idenë që është polici shtet që i bindet verdiktit dhe do të ndjej sa më mirë qeveria në raport me një forcë tjetër politike që ka dalë për të protestuar. Nuk është një grup anarkistësh, nuk është një grup qytetarësh pa lidhje me njëri tjetrin, është një parti politike e cila ka dalë të bëjë një miting, ndodhin ato që ndodhin, me hedhjen e
fishek zjarëve dhe molotove, mënyra se si reagoi policia përsëri jo proporcionale. Pam skena dhune edhe ndaj deputetëve, edhe ndaj qytetarëve. Pastaj pjesa tjetër e molotove dhe arrestimeve, unë e kam thënë disa herë në protesta ndryshme, Partia Demokratike, nëse konsiderohet si parti e djathtë, nuk është parti e molotovit, pra nuk duhet jetë parti e molotovit, nuk mund të jetë ajo mënyra se si duhet bëj protesta, reagimet pastaj nga policia për mua ishin jo proporcionale. Në vërtetë, asim partike s'ka pse. As partia. Të majtët e kanë në natyrën e tyre që i bëjnë këto lloj protestash. Nuk kanë asnjë meritet. Politika është për të zgjidhur Molotovin, jo për të nxitur Molotovin. Po e thoja si parim me një parti të djathtë që nuk i përdor Molotovët. Është disa herë që policia pothuajse të gjitha mitingjet e opozitës e kalon kompetencën. Nuk është lajm i ri. Edhe çudia është që ne gjithmonë kemi deputet të dëmtuar dhe mjaftohemi me kaq. Ai mas një javë, mas 2 javësh del prap në bulevard, bëj protesta. Ore, du të merremi çik më thellë me këtë opozitë. Opozita kaloi një fazë shumë vështirë në rithemelimin pas ndarjes. Kaloi ajo pjesë. Tash mendohet që opozita është unifikuar, Partia Demokratike në fjalë. Por çfarë do të bëj kjo? Si do ta hedhë Edi Rama? Duke prodhuar lajm nëpër studia, a pat Molotov apo s'pat Molotov? Ke hyrë në zgjedhje dhe ke humbur zgjedhjet, zotëri. Tash duhet t'i qëndroje historisë. Ose zgjedhjet janë të vjedhura dhe t'i qëndroje, ose futu një proces demokratizimi, hapje partije që t'jesh i besueshëm. Nuk është fare, kjo opozitë nuk e shoh fare të fortë, të them drejtën, ta rrëzoj Edi Rama me këtë lloj mënyrës, madje ndonjëherë kanë filluar të mendoj që më të interesuar jemi ne dhe shumë kolegë tanë që dalin nëpër media për një rotacion politik, sesa opozita e Partisë Demokratike. Duket sikur nuk janë serioz, nuk duan ta hedhin. Se shumë po të thuash nuk di ta hedhin. Njerëz që kanë 35 vjet në pushtet dhe me gjithë ato skandale që ka. Po ndoshta s'do ta hedhë dhe ti po thua tani po kërkon një gjë që se duan vetë ata. Po pra këtë shqetësim prap kam thonë, duket nuk duan ta hedhin. Mendoj që përballë një pushteti që nuk pranon dot as sharjen, as Molotovin, as protestën tani dhe kërkon një polici sa më represive. Opozita ka mbetur në të njëjtën skem, është si temi është bindur, është bindur në kuptimin që del aty për të bërë adetin, që e dim gjithë se cili duhet rezultati, dhe pastaj shpërndahet në shtëpi me atë dekoratën e heroit, kush mori më shumë gaz lotësjellës, kush mori më shumë ujë me piper. Në fund rezultati kush është problemi. Ne shikojmë garën e drejtorit të policisë, drejtori i ri i policisë, është në garë me parazit e tij, kush i dhunon më shumë opozitarët, kush kap ata çunat e Molotovit që i quajnë për mediat e Ramës, se i quajnë çunat e Molotovit. Dhe këtë radhën e pam se si ata çan murin e deputetëve që mbronte këta çunat e Molotovit me dhunë. Ndërkohë që mund ta bëjnë edhe pa dhunë. Qartë. Se ai është grup deputetësh. Që duhen marrë ata që shkelin ligjin, nuk mund të themi pse i marrin. Sigurisht nëse ke prova. Por, të çashin mur deputetësh duhet bërë pa dhunë. Ata e bën me dhunë. Kjo tregon që gara mes drejtorit të policisë, devotshmëria që do të tregojë drejtori i ri i policisë, i kalon kufit e ligjit. Ai nuk ka parasysh ligjin, por ka parasysh kryeministrin. Thotë, ti hoqja i çunat e Molotovit me mjetet, nuk pyet afare, dhe nuk do kesh më. Dhe sot ne pam që gjykata për herë të parë kishte një dyzim për t'i liruar ata. Nuk e di si u mor vendimin, vetëm në Burg një pjesë. Po, për herë të parë, për herë të parë mbetën në Burg. Ose i kapën me 6 paraqiti. Po, kjo Burg ishte lajm që policia punonte në këtë mënyrë dhe rezultati ishte i tillë. Kështu i mendoj që represioni rritet i një qeveritari paranojak, i cili nuk pranon më as protesta, as kundërshti, as gjë, sepse çdo gjë e sheh si fundin e vet. Edhe për shkak të asaj që ka bërë zgjedhje, kuptohet? Dhe një opozitë e cila është e dorëzuar përpara paranojës së dhunës që ushtron ai prej paranojës. Një opozitë që nuk kërkon mjete të reja, kërkon të njëjtat mjete dhe të ketë të njëjtin rezultat, që është ky rezultati që dim. Që dalim aty dhe themi e tmerruam Edi Ramën dhe të tmerruar janë vetëm mbështetësit e opozitës që nuk dalin më. Atëherë unë po ndalem të një
tokë fjallësh oksimoron që lideri opozitës Berisha përpërtor vazhdimisht. Kryengritja paqësore. Po shumë më rëndësi se çfarë don opozita dhe lideri ose koncepti i kryengritjes paqësore. Do të thonë, ne nga ky tokë fjallësh na kuptojmë se kjo kemi ndaj. Jo, thash për temperaturën, hajde. A është mendimi më i rëndësishëm se temperatura? Ose nuk bëhe mirë unë. Ose ndoja më të gjendje ngritare. Dikon temperaturat e mendimi. Atëherë, kur e ke mendimin, se po se patë. Atëherë, te kryengritja paqësore duket ndonjëherë që ky tokë fjalë është ideologjik. Por në të vërtetë është i menduar. I menduar duket në fakt. Jo i menduar, por kur është i menduar, atëherë e shohim si është veprimi. Nëse me kryengritje, fjala kryengritje ka në brendësinë e saj rebelimin, thyrjen, përmbyshjen e pushtetit, tensionin e vazhdueshëm e tjera, paqja ka normalisht qetësinë, rendin, mungesën e dhunës. Por nëse ti këtu i ke brenda, e ke rebelimin, por e ke edhe Molotovin. Prandaj, ky tokë fjalë, kryengritja paqësore, nuk ka kuptim me këtë që shohim. Pra sy se ka armë. E arma është Molotovi. Tash, doktore ka gjetë një, po themi një këtë tokë fjalësh për të arsyetuar çdo dhunë që mund të përdoret nga protestuesit. Kryengritje paqësore me ato mbrendrinë e rebelimit dhe me Molotovet mrenda. Dhe ky arsyetim i kryengritjes paqësore ka një kohë të gjatë që është mbrenda, edhe për faktin që institucionet realisht e kanë lejuar për arsyet e veta, në këtë rast policia. Ka muaj që Molotovin e ke aty dhe policia s'ka u lëmtuar asnjëherë. Po ndoshta ishte dashur edhe policisë të përdorin ata? Jo, e kam një diku. Antoni foli për dekoratën e herojt. Dekorata e herojt është viktimizimi i cili vije të antarët, shihet të antarët, jo të njeriu i zakonshëm, të antarët e Partisë Demokratike të kryesisë ose deputetët. Por për te dekorimit të herojt, Berisha e kërkon një gjë, 21 janarin me çdo kusht. Një njeri për të ekuilibruar ato që dikur ka ndodhur dhe për ta ndërtuar rrëfimin e ri politik. Politikisht është dorën zemër, në një farë mënyrë është hap i madh dhe kërkimi i viktimës të domosdoshme për të ndërtuar rrëfimin e politikë është jo humane, politikisht është e arsyetueshme në kuptimin, por është jo humane. Dhe kërkimi i viktimës me çdo kusht, se dekoratën e herojit e kanë marrë disa deri tash. E kanë marrë. Por ende nuk e kemi viktimen që ndërton rrëfimin. E kanë marrë kryesisht ata që janë më afër Berishës. Po, normalisht. Ata dalin aty dhe ata tjerë nuk shihen. Berisha aty rrezikohet listën e mbyllur. Po kthehemi te por kjo që thua ti që kërkon viktimën është jo racionale sepse nuk duket sikur ka ndonjë tendencë nga policia ose nga qeveria që të ketë një dhunë të tillë të atij niveli sa të prodhojë viktimë. Po, Antoni, a din kur prodhohet viktima, po pra, kjo është e vërtet, s'ka arsye për me pas një viktim, po mos harro që viktimat ndonjëherë nuk vinë nga policia, vinë rastësisht, vinë për ndërtimin e rrëfimit e tjera tjera. Pyetja patën është, do e trajtojmë PD-n si forcë anarkiste apo si opozitën e vendit? Policia vetë. Si duhet ta trajtojë opozitën? Me thënë drejtën. Kjo mënyrë është ta trajtojë sikur është një forcë anarkiste. Pastaj diskutojmë, është apo s'është anarkiste. Por reagimi i policisë në këtë rast është i tillë. Sikur kanë dalë një tuf anarkistësh, kanë bllokuar një pjesë qytetit dhe hajt të sulmojnë. Nga 2 mënyra marrin. Varet se sillet policia, pra policia është 2 mënyra se si mund të trajtojë policia protestën. Mund t'i lërë ata të gjithë arsenalin e Molotovit që kanë me vete, të kryeministria, të shkojnë te parlamenti edhe atje Molotovët dhe ato që kanë me vete,
dhe t'i në shtëpi me rrus brazur, pa e arrestuar fare, më këllë të edhi Molotov se duan. Ajo, po tash problemu kjo. Problemi është, edhe e dyta është kjo, që policia, për një kryengritje, pavarësisht kush e organizon protestën. Se ka... Janë gjithë barabartë. Partia kryesore e opozitës po organizon, se nuk është as sindikat, se këtu s'ka sindikata. Anton, se mos na heqin këta, ky Pipera Riu ishte vërtet, çfarë është Pipera Riu? Po jo, këto janë... Këto janë gjëra profesionale që nuk i njohim Pipera Riu. U përdor Pipera Riu, tha doktori. Atë këto i tenderojnë, nuk është... Kompliment është kjo për protestuesit. Ideja është që e duruan dhe Piperin e Riut, po ati. Nuk dhe është problemit, po problemi është e ideja politike. Që të zbaton ligjin pëstaj dhe thua që ata që i arrestohen, ne nuk mund të themi policisë pse i arreston ata që... Antonia, bën me u largu... Pashtë se janë të opozitës. Por me u largu të kjo tema e policisë dhe opozitës. Jo. Me hytë tema politike. Policia të konë vullnetin politik të majoratës, që se... Po. Nëse nësë mujna mi thonë kur ashtu, se ajo është për sigurinë e vendit. A përdorë majoranca, kjo është çështje tjetër pastaj. Po mënyra se si reagon policia, po thonë se, domethënë, ky është rasti i opozitës, po ne kemi parë se si ka reaguar policia edhe ndaj Adriatikut, që bolte protestën e vogël atje para kryeministrisë. Lapa ishte ulur atje, shkonin ja hiqnin çadrën karrike çka kishte. Në mënyra se si reagon policia me pjesën e opozitës në vend, është pak e tepruar. Prandaj thash, o do e trajtojmë si forcë anarkiste, dhe ata mund zgjedhin, po kemi anarkistë përballë dhe i trajtojmë këtë mënyrë, o do i trajtosh si opozita, forca kryesore opozitës, që ka dalë të protestoj. Shkel ligjin, e monitoron, reagon, e dënon, por të hysh në atë formë, mes protestës, ta shprejnë atë zëmërimin... duke sikur je palë. Të jedin ca Molotov aty, qa ka ndodhur që janë edhe ato Molotovët? E para, po, une sa po vrej prej kohësh. Pra, më falë baton, do më thëmë kjo skena, kjo është deputeti parlamentit, polici i ka hedhur gazin këtë cjellës në sy. Kjo nuk është skenë normale, pra, në një protest, se ti identifikon dhe deputetin, kush është. Kjo nuk duhet parë në protest si skenë. Këtu themun që kalohet masa në protest. Edhe Kryes Balliun ishin... Dhe disa deputet PD-s patën këtë reagim. Dhe asimetria madhe është kjo, që deputetet e pushtetit, që kërkohan nga drejtësia, ti imbron dhe nuk i heq imunitetin. Dërsa këto të shkretet që protestojnë në rrugë, ti trajton si bandit. Tere. Okej, jemi... Interesant ka tezë. Tani. Kjo është. Ndërkohë, Partia Demokratike përfitojmë nga rasti për të kaluar në një moment tjetër, këtu dhe të ikim kësaj pjesët, se kjo e radhës kur është tani, kemi... Nuk është saktu. Akoma, data nuk është vendosë. Pjesëmarrja ishte çik zgdobët këtë herë. Do kemi zgjedhje në për strukturat e saj po bën zgjedhje tani të Partisë Demokratike. Për kryetarin e saj si ju duken këto zgjedhje tani? Sali Berisha me këtë do të garojë. Deri tani keni dëgjuar gjë se deri tani kandidatët që kanë dalë në krye Saliani nuk i pranojnë. A është caktuar njëri si kandidat falso, siç ka ndodhur të gjitha këto vite, apo jo vetëm në PD, se dhe në PS kandidat falso ka qenë, se sa pësaj në thonë që vetëm PD, të gjithë kandidat falso kanë qenë. Jo. Ha? Pse? Nga të themun. Në 2009 ishte kandidimi i Maqo Lakrorit me Edi Rama. Maqo në gënjeva i e futi. Edhe unë isha ndër njerëzit që kështu si ti mendoja që Maqo Lakrorit e kishte futur Rama. Nuk e kishte futur? Derisa takoha vetë personin, që e njoh prej vitesh dhe që është figurë... Puri i ndershëm i mirë, atë sigurisht. Sigurisht dhe në shkencëtarit nderuar. Pa dyshim. Dhe më tha që më kerën qafë, po mos kam dashur të ta them. Pse i thash se kështu nuk kam kandiduar, nuk ka thënë Edi Rama, unë kam bërë një program, por kur ndodhte që Edi Rama merrte në makinë sepse unë s'kisha mjete, se më thënë Rama, po prapa gara ishte pa barabartë. Ai e turpronte në këtë mënyrë. Gara ishte në makinë e tij. Gara ishte pa, ai kolege ka, nuk ishte për të vrarë. Po gara ishte totalisht pa barabartë, jam dakord. Aty si jep asnjë hapësirë. Do të kish një makinë të vetme. Ai shkeli prapte ato gjërat e veta programit. Po të rish me një makinë me kandidatin e parë, fillon të mendosh si kandidati i parë. Por që për ky rasti që ka... Po ja, Maqo Lakrori që nga rasti rallë. Dakord. Tani, ky si do bëj tani, keni dëgjuar gjë? Apo do të garoj vetëm? Doktori do kandidoj vetëm? Thuani ju? Vetëm aty fiton pa diskutim? Qa të bëj kot, tani, dhe kot të bëj, të emëroj kot një... Kështë biset kot, por.
Tash duhet pranojmë një gjë. Në atë Parti Demokratike që keme, ato njerëz nuk ka nevojë doktori fare të manipulojë zgjedhjet. Po pse si lejon Po këto? i thyn kësë të lejo më. Kush e ka pengu Salianjin? Po pse më Salianji do të tash të bëhemi serioz, burse e kishin ku herën tjetër. Ore nuk e mund Kush po është ai demokrat që do e votojë ato valla, njeriu me hu, ke Partia Demokratike. Ore s'ka rëndësi. Po nuk e konkurrojnë Një nga kryeveprat e Graham Greenit është komedianët. Shifty Smith, që shkon në Haiti, për të shpëtuar Haitin dhe ishte $50 ai. Dhe ata vriteshin, kur i kthej gjendet plagosur. $50, po njëshe ishte dhe vraponin të merrin në një lek. Ky kishte qenë kandidat në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe kishte marrë 0,001% të votave. Nuk ka rëndësi sa merr. Ti quhesh kandidat o zotri. Kandidat me Sali Berisha, më mundi, dakor. Tjetë më kandidat dhe ai. Po lejohet. O zotri Akipi, çështja është kjo. Këto potenciale intelektuale politike që ka Partia Demokratike deri tani brenda vetes, nëse pak ne i njohim njerëzit të punë, nëse do futen garë për Sali Berisha i mund gjithë. Që të gjithë. Do duhet më përpara. Ore Salian, unë jam dakord me këtë, po Hape Partia Demokratike. Po a është normale me Sali Berisha? Po, shumë normale, sepse në atë parti të gjithë shohin që Sali Berisha është lider i vërtet. Tjerët janë nën Sali Berisha, duhet ta pranojmë këtë pjesë apo? Ja, ajo është Partia e Berishës. Po. Tjerët janë nën nivelin e Berishës. Të lejosh njerëz të kandidojnë, nëse ky beson vërtet që mund të kandidojë të fitojë, pse mos salesh të kandidojë? Po patjetër. Dhe aq më tepër kur je i sigurt. Është si Rama, që Rama duke qenë në 2017, kur ishte përballë Blushit, 2015 ishte atëherë po, 2015. Që kërkoi Blushi votim në parti, nuk pranoi votimin, bëri referendum. Ndërkohë që ishte kryeminist sapo ishte bërë, dhe dinte që do fitonte. Se ky ka drejtë. Ka janë njerëz që kanë frikë nga vota, kanë paranojën. Ka drejta Bilega tani dha se shiko sa e thjeshtë është kjo punë. Kur ky thotë jo, nuk do ketë kandidat aty, ky nuk ka legjitimitet të thotë edhe që më vjedhin votat ato. Dhe që bën tjetër. Po nuk po kandidoj dot vetëm ai, se lejon statuti, duhet ketë patjetër rival. Statuti i Partisë Demokratike lejon kandidimin e lirë, kandidon dhe Saliani që vërtet ka diçka për të. Ore njeriu tash kandidoi dikush tjetër. Kandidoi dikush tjetër. Do thuash ti ajo është marrëzi e Salianit. Ura që do të sfidonte për dy gjëra. Po jam gjë. Ti dhe unë ai që diskutojmë. Po mirë, dakord. Po ai mendon që është tani. Për mua duhet ta kishte lejuar. Për mua duhet ta kishte lejuar biles legjitimon veten e tij me Saliani dhe me shumë Saliani tjerë. Ore, çudia di ku është. Po pse se le Salianin? Gjithë se do shkoj deri në fund, ose ku e dim ne që se do ta lej. Pritu. Baton ti si kupton këtë gjë se ndonjëherë kupton gjëra më të rëndësishme. Si kupton këtë gjë tani? Saliani kërkon të kandidojë, ky nuk e lella. Dhe pastaj del thotë më vjedhin votat, thotë Rama. Konteston zgjedhjet kur nuk bën zgjedhjen parti. Partinë e vet. Atëherë po mundohem me qenë keqësisht i sinqert. Përgjithësi sinqertje se pastaj duket sikur të tjera s'ka qenë. Jo, keqësisht i sinqert. Krejtësisht, dakord. Krejtësisht i sinqert. Dakord. Na e kemi një garë të dy partive të cilat funksionojnë me parametrat jashtë partijak gati një lloj. Kanë biznismen të njëjtë, kanë mediumet të njëjta, kanë infrastrukturën e bizneseve me cilat merret njëjtë dhe natyrshëm kanë edhe sistemin paralel të njëjtë. Nëse këtu 4 kushte, këtu 2 parti, i kanë në pikat e përbashta, ky mo nuk quhet opozitarizëm. Dhe këtu e kam problemin me Partinë Demokratike dhe me Sali Berishën, i cili pushtetin paralel ndaj Edi Ramës e ka pushtet real të vetin. Me të me shpjegu me pak fjalë, Sali Berisha e ka një pushtet, si duket, është i vetë mjaftueshëm për të, parasyse i shijon të gjitha gjërat që partia në pushtet i shijon. Pra, i ndajnë gjërat e ka batoni. Ma thuni, si mund ndërtohet një rrëfim i vërtet, i një opozitarizmi, kur ti i shijon njëta gjëra që pushteti i shijon. A mund tjetë opozit? Edhe mund tjetë opozit. Me qenë që, kur thash krejtësisht sinqert, po jo kjo është shumë e bukur, po është e trishtuar për ne. Se kur i ndajnë këtu lartë, në njëri tjetrin, se si ndajnë edhe poshtë, për shembull medias, të ndajnë dhe këte dhe këte. Ma leta përfundojmë. Përfundoj, po. Se qerti. Që si ndajnë falë, se kishe bukur, pëse si ndajnë dhe medias? Tash,
Me qenë Jo, se... në mënyrë të... E fola për një gjë... Se barazi. Ja, më fale, vetëm se bën gabime njëri. Po më hypi nga kjo që thënë këtë. Me qenë se janë dy sistema paralele, një i pushtetit edhe një i opozitës, që nuk funksionojnë me kryesi, nuk dhe me strukturë, po funksionojnë me sistem paralel që është jashtë a strukturave, atëherë kemi një problem. Realisht i kemi dy pushtete të cilat funksionojnë mranda vetë vetës dhe kunder, ose hajde po themi, që nuk i lënë hapësirë shoqërisë. Dhe ajo që në këtë moment mungon është reagimi i shoqërisë. Tele rastësisht e përmendi në fillim të emisionit, mungojnë sindikatat, mungojnë këto, mungojnë shoqëria civile, dhe në këto raste, s'kemi reagim të sindikatave, s'kemi reagim të shoqërisë civilet, mediat janë të korruptume, gjuha është e korruptume, dhe ma thuj, qysh ndryshohet sistemi nëse i kemi gjitha këto mangësi. Probleme serioze janë këto. Prandaj, kur e shot Sali Berishën duke bo protest, e shoh një njeri i cili e ka pushtetin, edhe e bën protesten, jo për me rëzu Edi Rama, por për me mbajt veten. Dhe, këtu përfundon historia. Dhe unë mendoj kjo shoqëni nuk e ka më as adrenalinin, as dëshiren për me ndryshu diçka. Dhe problemi më nuk është i dy partive politike, është problemi i shoqërisë. Që s'ka nervë. S'ka nervë me reagu. S'ka nervë me reagu ndaj administratës. S'ka nervë me reagu ndaj nepotizmit. Ndaj një opozite që e ka falso kejtë gjën. Asfiksi total. Dhe, Ndërkohë që është frymë ndryshimi, Hungaria ndryshoi, Bullgaria ndryshoi, vetëm tek ne nuk ndryshon. Ky frymë ndryshimit, ky është njeriu që kokëton më shumë me pushtetin. Ma thuj qysh atëherë. Qysh për ndryshojmë na shoqërinë ose pushtetin. Dhe prandaj unë këtë historinë e Berishës e kam të mbyllur. Për arsye se është njeriu që e ka ndërtu narrativën e demokracisë dhe po e vdes narrativën e demokracisë bashkë me to. Protestuesit ka thënë doktori tani, po... Protestuesit doktori është jo serioz. Po torturojnë në burg. Jo, është jo serioz. Dhe ne do të përgjigjemi në mënyrë proporcionale të protestën tjetër. Jo serioz. Ka nevojë të torturohen ato të ato janë burg, se për çfarë do torturohen? Për çfarë do torturohen? Do nxjerrin Jo se kanë dëna... A i kanë ble Molotovët në Iran apo në... Të dhena si këto të sitës të atje, po janë të dhena më të vërteta. Tani... Dheja viktimës, kjo është problemi. Të mohojmë, do të pyesim, të interesohemi. Qertë. Shikojmë... Kemi gjithë që të përthen këtu... Problemi është që ajo që realisht jap fund një konceptit demokratik, lëvizës, nëse mund të themi kështu është edhe mungesa e gjuhës për ndryshimin. Dhe me thonë, nuk mundet individet të cilët dalin në studio me ndërtu narracionin rënus. S'ka asë një shansë. Nëse kjo nuk përcillet me shoqërinë civile, me partit politike dhe me tjera. S'ka hapë. Me thonë, ti e ki një njeri që është profesor universiteti dhe ka një parti që është i artikulum, por nuk bëhet kjo përmes televizionit. Nuk bëhet ajo më. Se ti e parti e re, ti dush. Ose nuk bëhet një parti e madhe duke fy në kryetari saj duke fy në parlament. Lumpen, gjërat e cilat, për arsye se atë gjuhë e kemi të njohur. Nëse ke atë gjuhë 35 vjetër, urna ndryshoj e bëhe ndryshimin. Dhe kam problem me të drejtën me pa një tardhme të afërt të ndryshimit pushtetit me këtë mënyrë. Dhe të e fundit shikoja vetëm ritualin dhe imazhin e doktorit kër e kryjnë protestin. E ka flamurin kombëtar, me zjec, e lëviz kështu pak pik emocioni, për me të regu simboliken, shikoje, të lutem, qërë, shikoje, veç këta, edhe e dorëzëm, sikur, a din, une e përmbylla me simboliken
e asgjës. Dhe kur flasin na për këto sende, atëherë nuk mund të kërkojmë ndryshimin. Problemi është, se na mujna me... Edhe ajo që Nuk ka forcë. Ylli edhe Gjinishi, po më pengon se na po flasim do njëherë në studio pak me hipokrizi. Se po dojmë artificialisht me ndihmu një opozitarizm që u pushtet. Nuk ndihmohet, ka të kemi. Ky opozitarizm që është pushtet, duhet sa ma shpejt. Ne po themi gjithë që ky opozitarizm nuk vjen dot, nuk e merr pushtetin, tham. Nuk e merr, nuk e hedh dot Edi Rama. Po nuk do ta marrë vetëm një sen. Qofse nuk ndryshon brenda vetes harroje. Andi Tela tha sot, një parti opozitare duhet të bëj protesten. Kemë le të bëj. Dhe duhet t'i lejohet shiko se si bëhet nga individi, po nuk është aty problemi te protesta, është te koncepti, te koketimi produkti. Te koketimi me njeriun i cili është i pushtetit. Po këtë do ta themi ne, jo policia tani. Tu ka drejtë Tela kur e thot. Jo, se na, diagnoza është e saktë. M'jap 25 bizneset kryesore. Ai ku ta gjen që të gaboj Berisha, dhe policia dhe... Jo, s'është të gabimi Berishës. Shikoj mediat, shikoj bizneset, shikoj shoqërinë civile, shikoj koketojnë bashkë krejt. Është një pushtet. Një pushtet, është. Bashkë. Kjo i thot Batoni është një analizë e gjithë politikës. Fakt, nuk e di sa e saktë. Relativizim është pak, po. Nuk e di sa e saktë është. Përgjithsisht duket e saktë. Do të thënë, me një kryetar opozite që është në një proces gjyqësor, që ka qenë për një 3 muaj ishte në arrest në shtëpi e tjera, mendoj që nuk është pak e vështirë për ta thënë që kështu është. Por, apo një pyetje me ta bot? Por që opozita... Antoni, po. a ftoj në gjykatë Edi Ramën? Po, po. Pse shoh? Ai ftoi edhe në debat, o në gjykatë o në debat. Në gjykatë përcaktohet se kush është fajtori, nuk përcaktohet vetëm retorika e politike. Pra, në qoftë se Edi Rama është fajtor për çështje për cilën akuzohet Berisha, atëherë ai mund mbaj përgjegjësi penale. Nuk është më shaka, do thuash që është show. Ne do ta shohim se si do funksionon ngjarjet. Ajo që mira e liderit të opozitës që kombot është kur ka një proces gjyqësor. Ajo që mbështesun nga logjika jote më shumë se nga faktet, se faktet janë për të konfirmuar. Është kjo që nëse ne themi që Edi Rama është një autokrat, i cili nuk ka qef zgjedhjet, i cili ka shkatruar partinë e vet të tjera, dhe kjo pasqyrohet edhe te opozita, edhe te partia më e madhe e opozitës, atëherë ne na bën të mendojmë që s'kemi rrugë dalje. Dhe për të besoj ka drejt Batoni në parim. Pra, nëse Sali Berisha si kryetar PD-je nuk lejon hapësira demokratike, nuk lejon kandidat të lirë për të dalë aty, sado të qartur të jenë ata për të kandiduar kundër tij në parti. Nëse nuk lejon mendimin e lirë në parti, atëherë ne kemi parë se çfarë do ndodhë nëse PD-ja vjen pushtet. Apo, nëse vërtet ata që dalin aty, dalin dhe marrin gaz do cjellës, por nëse të njëjtët dalin pastaj me makina luksoze, me kushte komplet diferente nga elektorati i tyre, ne kemi të qartë se çfarë do ndodhë kur zgjidhet pushtet. Ata do ruajnë të njëjtin standard. Njëjtin standard, njëjtë të gjendje. Dhe pavarësisht nga standardi i mbështetësve të tyre, se kemi të bëjmë me opozitën. Kemi të qartë. Po kjo ndodhet edhe tani, s'ka nevojë kur të vinë pushtet. Pyetja që ngrihet dhe unë kuptoj është çfarë keqe i vjen Berishës nga kandidimi i Salianit. Se në bastin më të frikshëm ti nuk e mendon kurrë që Berisha do mundet përballë Salianit në garën e PD-s. Apo jo? Absolutisht. Një parti që ka ndërtuar tash ka legalizuar dhe fraksionet. Përse nuk lejon një antar të saj të garojë përballë? Se këtu është gjithë fraksionet për cilën arsye? Për cilën arsye? Çfarë fiton nga kjo histori? Kalojmë pak minutat e kjo, se më thash të kalojmë pjesën e dytë, por nuk bën pjesën e dytë kjo. Rama tani edhe me Trump edhe me demokracinë. I gjati tani ka marrë pjesë në summitin për mbrojtjen e demokracisë në Barcelonë. Baton tani. Normale, ajo është summiti. E thuajve pra pasi mori pjesë në bordin e paqes Donald Trumpit, me shumë autokrat brenda, tani ka vajtur në Barcelonë për të mbrojtur demokracinë. Pa autokrat.
Tani si ta kuptojmë këtë lëvizje që bën Rama dhe që kundërshtojnë, duket se kundërshtojnë njëra tjetrën apo ja? Ja ku e ke këtu me kësh me Sorosin apo ja? Me Sanchezin. Me Sanchez, kryeministrin e Spanjës, po. Se nuk shkojnë mirë larkun. Po, si e mendoni tani shkurt do të kemi këtë pjesë? Me mua ki? Me radhë. Okej. Domethënë në gjithë këtë histori që ndodh për disa muajsh, duket sikur kryeministri Rama nuk po përpiqet të zgjedh mes BE-s dhe SBA-s, po përpiqet të mos zgjedh. Pra tjetë me të dy. Se nuk dihet. Po se, domethënë, Edi Rama gjithmonë është prirur nga racionaliteti. Edhe në bordin e paqes, edhe vizit në Izrael, se dhe kjo është për të shkuar. Po, e kisha këtu. Dhe nga ana tjetër, në një miting socialistësh me Sanchezin në krye, i cili ka qenë kryeministri i deklaruar kundër asaj që po ndodh në lindjen e mesme. Ndaloj fluturimet amerikane në Spanjë. Kështu që në këtë pikpamje, ndaloj. Po përpiqet sa ketë mundësi që mos zgjedh se me KK duhet jetë. Tani pas lajthitjeve... Jo, unë mendoj që... Jo, po, këtu, po. Po thue? E para, na kemi një opozit dhe një pozit, se kundërshtimit dhe friga e pushtetit nuk vjen nga distanca, vjen nga brendëbia. Nëse bordi paqes nënshkruhet nga Edi Rama dhe votohet nga kuvendi i të gjithve, duke mos e kundërshtuar askush. Shkruan në Gjizervishi se këtu në Shqipëri, ditën në kish, natën në xhami. Se Edi Rama nuk e ka keq. Nuk e ka keq, luto, mirë e ke, ditën në kish, natën në xhami dhe nuk del keq. Me batuta nuk ndryshohet Edi Rama, është si 14 vjetë pushtet. Po ka qenë të rjetën, më. Edhe kur ndashin në luftë, një ish me ballin, një me partizanë. Po. Vlezër. Por këtu, kur është një, shkon të dyja. Unë e kam një problem që... Si e keti këtë tani? Si e mendon? Ja, që po mendon. Unë e kam bërë një letër publike për kur ka ardhë letra e Trumpit për Edi Ramën. Edhe ku mendu që me gjithatë në politik ka njerës që te kalojnë ato animozitetet e momentit edhe shëndrojnë njerës praktik të pushtetit edhe bashkëpunojnë. Por, kër e këmë pa letra për bordin e paqes, dhe komendu që kjo është një veprim për me bo një reformim të kombeve të bashkuara. Ashtu e komendu, unë mendoj ende se aty është qëllimi, po kër e këmë pa për bëmjen, atëherë unë e këmë thonë që është e mundun që pragmaticiteti i opozitës dhe friga asaj me shku deri në atë pikë që e votojnë të gjithë pa asnjë fjali kundërshtimi. Dhe ne problemin që kam në opozitën, varja opozitës, po ky që vajti tani. Pritë se kam logikën që kam une. Të ky projekt është kjo, që zgjedhjet fituan vetëm brenda, duke e bind votusin. Ty mundet me të rëdzu Amerika, me t'i gjetë gjërat, me t'i kriju demonstratat, me t'i kriju aferat e tjera. Por fitoren kur s'ta jep Amerika dhe asnjë shtet evropian. Bonët Binder dhe Berisha, po kërkon një fitoren nga jashtë. Kjo nuk bëhet. Nga jashtë e kanë goditur. E dyta, s'ka faja i tani. Qysh mundet një pushtet i djathtë ta përkra, pa thënë asnjë gjë për fjalimin e Edit në Izrael. Qysh është e mundur? Qysh është e mundur që opozita e ka të njëjtën sjellje si të pushtetit për gazën? Me çka do me fitu ky njeri pushtetin? Ky se meriton as një moment me qenë kryetari i opozitës. Dhe nëse këtu elementet i ki, që ndërtojnë debatin publik të mbrëmshëm, e ai debat nuk ekziston, atëherë, më falë, ai njeri është, domethënë, pa ndërgjegje. Dhe pa ndërgjegje, pa kritik, nuk mundesh me fitu pushtetin. Kur ka ndodhur baton 35 vite që të ketë debat, po dhe opozit kundër SBA-s. Ai ti shumë vonë. Ja, s'ka lidhje këtu SBA-ja. Nuk ka lidhje. Tani, jo, s'është serioze, s'mundem me kalu qatë... Ka një zgjedhje që e thonë. Dhe,
ku është pse o të Sanchezi? Sanchezi është koncept ideologjik i vërtet i Edi Ramës se atje është. Ky i Trumpit është koncept e kundërta. Po, nuk është ideologjik fare. Është pragmatik, shtetënor, për me kriju një pozicion politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mi thonë opozitës që unë edhe kom edhe Trumpin. Dhe nëse këta se kuptojnë këtë sen, vari leshin, kjo ma atëherë, ma është atin... Tani, mos ndoshta duhet ta shikojmë baton, në tonë, dhe jenish në një plan më të gjerë këtë, pas lajthitjeve të Donald Trumpit dhe humbjes së Orbanit në Ungari, mos po kthehet prapë në mod demokracie, se kam aty lider evropian në Spanjë, Alex Sorosin e tjerë dhe Bile Rama bëri dhe fotografi me një me Alexin. Ja ku e ka. Kanë dalë aty, dilte gjithmonë atëre, Alexi e shpërndau këtë. Ne tani ku do të pozicionohemi me demokracinë? Jo, për andin kjo, se dhe ke Rama është kameleon. Prit, ne me këtë do të pozicionohemi tani me demokracinë apo autokracinë? Një njeri... Apo jemi në pritje? Duket që Rama tani është në pritje. Bisedë pak e gjatë. Duket është në pritje, Geopolitikisht Shqipëria. Si do të shkojmë punë, kapim ndonjë gjë, o me këta, o me këta. Po ne nuk duhet ishim, Rama nuk duhet të kishte futur Shqipërinë në këtë lloj zjarri, ose me Europën, ose me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë ka të fituar. Dhe pse? Nuk thot ashtu ai. Ai thot siç flisnim ne unë kur bënja vizita në Kinë me kolegët, ndoshta me Amerikën, ndoshta me jo ose ndoshta. Se ai nuk e di tani, se me këtë do jetë dhe thot ndoshta këtu. Ku të mbrij gjëja? Po pse mo Rama do vendos për gjë? Ai vetë paraqitet o zotri. Klesh thot Batoni që e pa me autokrat atje. Po i krizi Ramës me autokrat e me autokrat ka qenë gjithmonë. Rama në politikën e jashtme kërkon të jetë gjithkund dhe nuk është as problemi nuk është tek Rama. Problemi është se si Rama i ka mbyllur Chelsea në opozitës. Shkon bën një vizitë të Trumpit, shkon bën një marrëdhënie. Dhe këto nuk flasin dot. Unë mendoj që se kishte vetëm propozitën këtu. Po s'kam nuk kanë linjat politikës jashtme. Opozita jo nuk kanë linja fare. Nuk ka linja, nuk ka identitet. Enton edhe të ikim këtij momenti. Mendoj që në çështje gjeopolitike, në çështje të sigurisë, Shqipëria është gjithmonë pro-amerikane. Dhe Kosova duhet të jetë gjithmonë pro-amerikane, mendoj unë, sepse të qenit pro-amerikanë në çështje të sigurisë na ka sjellë ne në këtë fazë që jemi sot. Pra që kemi 2 shtete dhe për shkak të lorave tona në Maqedoni, në veriut, kemi humbur një super pushtet atje. Dhe kjo s'ka të bëjë me Amerikanët, Amerikanët kanë qenë kundër. Kështu që mendoj që neve në çështje të sigurisë duhet të jemi me ata. Çfarë duhet bëjë Edi Rama? Kur e thrasin Amerikanët dhe kur e thret Pedro Sanchez. Jo Beja, Pedro Sanchez. Mendoj që Edi Rama nuk kishte pse të shkonte fare aty. Ka përfaqësues tjetër Partia Socialiste, përfaqësohet Partia Socialiste aty, dhe jep të kuptoni që aty përfaqësohet Partia Socialiste, s'ka asgjë të keqe, por ne në çështje të sigurisë si shtet jemi aty ku është SBA-ja. Unë jam pro edhe bordit paqes në kuptimin që Shqipëria kur ka një ftesë nga Shtetet e Bashkuara nuk mund të refuzojë për çështje sigurie, flasim prapë, jo për çështje të demokracisë, jo për çështje të ekonomisë, për çështje të sigurisë. Nuk mund të refuzoj, por nuk do i bërë ftesa me emër me nominal, bërë ligji nominal, pranimi i ftesës, si që bërë Edi Rama, por do të bërë shtetëror. Opozita e vetme e Ramës në këtë drejtim është Alin Qori, i cili ka qenë kundër bordit paqes, ka folur për gazën dhe kundër loreve të Ramës. Problemi i Ramës pastaj, që ne na tregon se këto nuk janë lëvizje të detyruara gjeopolitike, por lëvizjet zgjedhje të tij për të pasur mirë me çdo njeri me pushtet në botë, është se Rama thot, unë e kam mik edhe George Sorosin thot, edhe Orbanin, edhe Erdoganin, edhe Trumpin, edhe sigurisht Melonin, edhe Izraelin dhe këta arabët e tjerë. Ja, djasta ekstreme, tek e majta ekstreme. Edhe nuk është se ja ka kërkuar njëri që të zgjedh. Po më kërkon vetaj. Është në pozicionin që i ka kërkuar dikush, ka thonë. Atëre dhe Starmerin se po shoh këtu gazetarin nderuar në Londër. Mane. Po, Ben Mane që ka ardhur. Ja, që ka ardhur, do vija i tani. Dhe kjo tregon që ky njeri nuk ka parime, nuk ka kur zgjedh. Ja thuat e vesh. Nuk ka ide që bashkojnë me askënd, po ka vetëm interesa. Dhe këtu është dhe tregojnë bile për ta thënë më qartë. Dhe një fjalë të fundit është që mua më shumë se Rama më shqetëson ky. Po ajo është tjetër mohabet. Sorosja.
S'pun ka ky në të majtën e Si botërore. çka bura i... Ju po shkatron të majtën botërore. Ai po i bën gjitha televizion. Tani, për këto që thanë kolegët, po veçanisht Bilega në fund, ta mbyllur me baton, këtë pjesë, Lutfiu më shkruan prapë, në part-time, thot jemi me demokracinë, në full-time me aristokracinë. Qa është? Me autokracinë. Full-time. Part-time. Ka që kishim për këtë pjesë në rrët e shikus, ne do të kalojmë tani te lufta. Ajo për këtë, dërsa këtu kishim në një paqartësi e gjitha, këtu jemi fare të paqartë. Si që nisi, nuk e dim mund të përfundoj dhe në këtë mënyrë e gjitha ideja i, jo a i lartë me, po i di vetëm Trumpi, Krishti tjetër që është veshur, ka veshur uniformën e Krishtit, i di ky, pra i di presidenti Trump, dhe ne këtu do kalojmë, Status të rise. do kalojmë të lufta tani, dhe pastaj pak të Kosova që mbeti në zgjedhje të parakoshme gjithmonë. Gjithmonë bën zgjedhje të parakoshme. Doni një shtet që do bën zgjedhje të parakoshme. Hajde një shikojeni. Këtu e keni, ngjitur me ne. Fare shkurt publicitet rikthehemi. Faleminderit shumë, ë.